Rikthimi i basteve është skenari për bashkët i Edi Ramës e bozve të mafjes së ndërtimit që kanë pasur monopolin e lotove e kazinove duke përdorur si propozues fidelyllin, të njohur e skeduar si ylli aktivitetit të zi në banka ndërtim, zhvatje trojesh bregdetare e pazaresh në sport, ndërsa kryeministri Edi Rama pa çka se e kishte futur vet fidelyllin në këtë loj. Gjatë këtyre viteve ka aktruar si kur e shpërfil të kërkesën e ti nga që lojrat e fatit i mbylli vet me buje propagandë populiste, nda i duhej një lëvizje tjetër jashtë qeveris për të justifikuar rihapjen. Burime nga Ministria Ekonomi-Financave që është institucioni i rihapjes formale të basteve e lotove, kanë bërë të ditur se Fidelylli është një ndër klientët që Edi Rama ka listuar deri tani për ta futur në tepsinë e bigjozit. Në listën e Ramës janë shumë pretendent, por ndryshe nga më parë, bastet e loto do t'i jepen në formë monopoli të ndarë në tre pjesë, vetëm tre grupeve e familjeve mafioze, që janë të lidhura më fort e janë më afër me familjen kryeministrore. Në këtë betej për të marrë lokmën, Fidelylli është bashkuar me ndërtuesin e kullës të Sahati i Tiranës, trafikantin Dajlan Avdia, i njohur si bosi i rrjetit Apex, dhe mik personali Edi Ramës, i cili deri tani ka marrë 7 leje ndërtimi kullash në qendër të Tiranës. A do t'jen Fidelylli e trafikanti rezident në Gjermani Dajlan Avdia, një nga tre grupet që do marrin pjesë nga biznesi i basteve e lotove? Prej një viti politologu geostrategjik Shpëtimi Drizi nuk është parë në sallën e parlamentit e as në media, duke u zhdukur nga aktiviteti politik e publik, kur si që pam gjatë fushatës e 25 prillit ishte tepër aktiv. Thonë se Shpëtimi ka qenë tepër i ngarkuar me vajtja ardhje Shqipëri-Greqi, jo për çështjen çame, por i angazhuar në biznese me disa mjeshtra nga Vlora, të cilët i ka pasur menaxher pazaresh e vendesh pune, që nga koha kur ishte drejtori përgjithshëm i doganave dhe tatimeve. Ai do dal përsëri në sken këtë fillim shtatori në parlament, veç se jo me Saliun që e bëri deputet, as me Ali Bejajn që e ka mik pazaresh në fjere, madje as me Ilir Metajn që në vitin 2002 e bëri drejtor të tatimeve. Por si pas disa zërave, Shpëtimi Drizi që ua ka marrë dorën akrobacive e zvarritjeve pas pushteteve, këtë vjesht do rreshtohet në krata ati që drejton PS-n, parti e cila në vitin 2003 e bëri drejtor të doganave dhe e la të vidhë të pasurohej. Sepse Shpëtimi, duke qenë me nuhatje të fort në gjuhëti, e di që Sali Berisha dhe Ilir Metaj nuk do marrin më pushtet, edhe sikur t'i harxojnë të gjitha miliardat e pasurit që kanë vjedhur. Mbasi siç po vin punët me dosjet e sigurimit, Shpëtimi e di që mund të mos jetë më deputet, mbasi mund t'i dalë letra si spiun i vogël i Fakultetit Ekonomik gjatë viteve 87-91, siç i doli edhe spiunit i M. Ka menduar se kjo lëvizje do t'i dalë për hajër, nga që e di se edhe Edi Rama ka nevojë për të që të miratojë ca ligje specifike me 84 vota, si amnistia fiskale, legalizimi hashashit, shporja e Saliut dhe Ilirit e të tjerë, pazare që akrobati Shpëtimi Drizi i ka zanat. Kontrolli i lartë i shtetit ka zbuluar shkelje me 2 miliona euro në ndërtimin e ecave dhe të minierave në vend. Në monitorimin e kontratave koncensionare për ndërtimin e hidrocentraleve në vitin 2019-2021, janë vendosur penalitete në vlerën 23 miliard lek, kësaj shume i shtohet edhe dëmi nga ndryshimi i sasisë së prodhuar të energjisë elektrike, për shkak të mungesës së përfitimit buxhetor për 15 milion lek, por audituesit shtojnë se mos ekzekutimi i penaliteteve përveç të ardhurave të munguara për buxhetin e shtetit nuk nxit koncesionarët për të aktivizuar burimet. Edhe në miniera situata është e njëjtë. Audituesit kanë konstatuar një rritje të sasive të kromeve të varfra dhe koncentrateve të kromit të përpunuara në fabrikat e pasurimit, ku numri i tyre ka arritur në 17. Ato nuk janë përfshirë asnjëherë në skemën e inspektimit, duke vepruar kështu në kundërshtim me kërkesat e përcaktimit ligjore. Edhe më alarmante është fakti se kompanitë e shfrytëzimit nuk kanë bërë pagesën e garancive financiare vjetore të përcaktuara për rehabilitimin mjedisor të zonës. Pavarësisht se AKBN ka vepruar duke zbuluar shkeljet edhe para auditimit, Ministria e Infrastrukturës dhe Energjetikës nuk ka vepruar. Socialisti Erjon Braçe sulmon on gratën Sali Berisha për vrerin që vjell ky fundit për Skavicën. Në kushtet kur gjithë Europa ne po e po, kemi një kërcënim publik, ka një kërcënim për sigurinë kombëtare, sigurimin e energjisë elektrike, pavarësinë energjetike. Të luftosh kundër një vepre energjetike për më tepër të energjisë së gjelbër është krim kundër pavarësisë e sigurisë së këtij vendi, njerëzve, ekonomisë, infrastrukturës së shërbimeve, sipërmarrjes. Po, patjetër që çdo pronë atje, çdo familje aty apo e ikur e ligjshme, duhet të trajtohet ligjërisht e të kompensohet, por deri këtu, Skavica është interes kombëtar si energji e gjelbër pavarësi. Është për te ekonomisë e energjisë dhe turizmit është siguri kombëtare, përfundon reagimi i zëvendës kryeministrit Erjon Braçe. Sali Berisha është shprehur kundër ndërtimit të impiantit të energjisë në Skavicë në rrethin e Kukësit, ndërkohë qeveria ka miratuar në mars të 2021-shit projekt ligjin për kontratën me kompaninë Bechtel për hidrocentralin e Skavicës, një projekt i cili do të mbështetet me 500 milion dollar nga qeveria amerikane. Nuk kanë të sosur të lashet për Irfan Hysembelliun. Pas prishjes së resortit të tij në Durrës, rrezikon të humbasë dhe godinat ku qëndrojnë televizioni News 24 dhe gazeta Panorama,
Ministria e Financave i ka dërguar një letër ku kërkon që të lirohen me urgjencë godinat pasi janë pronë shtetërore. News 24 ndodhet në ambientet e ish uzinës së autotraktorit dhe i është dhënë me qira Focus Media Group. Po ashtu edhe godina ku qëndron gazeta Panorama është pronë shtetërore. Pra Irfani ka përdorur pronat shtetërore për të strehuar mediat e tij. Ajo që e bën më të rëndë është fakti se ai ka 6 vite që nuk paguan qira. Vet televizioni ka bërë një lajm ku shprehet se çështja ka shkuar në gjykatë dhe kjo e fundit ju ka dhënë të drejtë, por nuk është e këtij mendimi ministria Ibrahimaj. Sipas asaj, deklarata e mediave të zotit Irfan Hysembelliu se gjykata e ka shpallur të paligjshme shkresën e MFS është një trillim. Ministria shton se gjykata ka marrë një vendim pezullimi procedural të lirimit godinave shtetërore, derisa çështja të trajtohet dhe zgjidhet me vendim gjyqësor të formës së prerë. Ajo shton se në të njëjtën kohë gazeta Panorama, pjesë e Focus Media News, që ushtron aktivitetin e saj në të njëjtat godina, rezulton të mos ketë paguar as detyrimet financiare kontraktuale prej 6 vitesh. Deri tani pamfleti ka publikuar prova për lidhjet e drejtorit të përgjithshëm të antikrimit Neritan Albati me kapobandën Florence Qapja, me bandat Zibraka Sanxhaktari Çelaj në Elbasan, me bandat Qimja Kajolli Renato Çami në Fier dhe me bandat e Vlorës, Durrësit e Beratit, kur ka qenë drejtor policie atje. Por dy fakte të tjera të gjetura në CV-n zyrtare dhe dosjen e karrierës së tij policore dëshmojnë se Neritan Albati ka marrë 8 grada e 14 detyra të larta dhe është ngjitur në maj të policisë së shtetit me diplomë universitare të dyshimt e në shkelje të ligjit për karrierën në polici. Në CV-n personale të publikuar te faqja zyrtare e policisë së shtetit më 1 gusht, pas emërimit drejtori përgjithshëm i policisë së antikrimit Neritan Albati deklaron se në vitet 89-91 ka kryer studimet universitare dhe është diplomuar mësues i ciklit të ulët në Universitetin Aleksandër Xhuvani Elbasan. Mirë po sipas viteve rezulton të ketë bërë vetëm 2 vite universitet, 89-90 dhe 90-91. Ndërkohë që cikli i studimeve të larta ka qenë 4 vite me shkëputje nga puna dhe 5 vite me korrespondencë. Madje ka deklaruar sikur ka diplomë të nivelit të ulët kur ky term klasifikimi ka dalë pas vitit 2008. Sipas informacionit që kemi marrë në dosjen e pranimit në polici në vitin 91 nga ish dega e punëve të brendshme të Elbasanit, Neritan Albati figuron me 2 vite arsim të lartë të kryere të lëmë përgjysmë. Gjatë qëndrimit në Beograd në kuadër të punimeve për Ballkanin e Hapur, kryeministri Edi Rama ka dhënë një intervistë për Euronews Serbia. Sigurisht Rama bëri atë që di të bëjë më mirë, të duket si lider i perfekt, përbashkues e vizionar, por ndërkohë shumë çka e qëllimi i tij të vërtet është fake. Është fake njësoj si gjoja debati me gazetaren kur Medemek i tha se ju serbët jeni me fokus nga lindja, keni hero Putinin, ndërsa ne Shqipëria jemi me Perëndimin. Fake pasi referuar marrëdhënies së tij me Vučićin dhe atyre që nxjerr shpesh nga goja, e nxjerrin këtë debat fals kryekput. Sigurisht edhe në këtë prononcim Rama vazhdoi të insistonte se nëse Kosova do të ishte bërë pjesë e nismës Ballkani i Hapur, nuk do të kishte ndodhur ajo që ndodhi në gusht, që rrezikoi të çonte vendet në përplasje ushtarake. Shtetet e Bashkuara të Amerikës i kanë bërë thirrje Kosovës që të bashkohet iniciativës rajonale Ballkani i Hapur. Ambasadori amerikan në Beograd, Christopher Hill, ka thënë se pjesëmarrja e Kosovës në nismën e Shqipërisë, Serbisë dhe Maqedonisë së Veriut do të ishte në interes të saj. Ata duhet të jenë pjesë e kësaj nisme. Ajo i ka dyer të hapura dhe do të ishte në interesin e vetë Kosovës, sidomos për përpjekjet e saj për të qenë e njohur ndërkombëtarisht, për të pasur më shumë vende që e njohin, por edhe për të parë progresin që ajo ka bërë. Mendoj se kjo është një nismë ku Kosova duhet bëj pjesë patjetër, pasi ajo nuk do të ndalet pa Kosovën që vazhdon të ecë përpara, tha Hill në një intervistë për Euronews Albania. Partia Demokratike e Sali Berishës hidhet në sulm të nismës Ballkani i Hapur. Berisha nxori sot Aldo Bumçin për të bërë atë që di të bëjë më mirë. Bumçi tha se bazuar në një studim të fundit, Ballkani i Hapur synon të shërbejë pushtetit personal të Edi Ramës dhe Aleksandër Vučićit. Më shumë se kaq, thot ai, është pjesë e agjendës së tyre të përbashkët për ta mbajtur rajonin jashtë Bashkimit Evropian. Sipas Bumçit, kjo nismë erdhi prej nevojës së dy autokratëve Ballkanas për të krijuar një aleancë të vakumit evropian ku standardet e vetme janë vjedhokracia dhe autoritarizmi. Studimi rikonfirmon shqetësimet e përsëritura se Ballkani i Hapur pritet të thellojë edhe më shumë dasit mes vendeve të rajonit në vend që të rrisë bashkëpunimin gjithëpërfshirës, sikundër pretendojnë Rama dhe Vučić, thot Bumçi me porosi të Berishës, që me siguri do jetë bërë keq pasi ka dëgjuar ambasadorin amerikan në Beograd që bëri thirrje që edhe Kosova t'i bashkohej kësaj nisme. Kryeministri Albin Kurti prezanton paketën e re për të lehtësuar situatën e krijuar nga inflacioni. Në konferencën e përbashkët me ministrin e financave Hekuran Murati, Kurti tha se do të ketë subvencionim për të gjithë ata që kursejnë energjinë elektrike, shtesa për pensionistët, familjet në asistencë sociale, zyrtarët publike e punonjësit në ndërmarrje publike. Kurti theksoi gjithashtu se nga kjo paketë do të mbështetet edhe sektori privat, të cilit i kërkohet rritje e pagës për punëtorët 50% e së cilës
do të subvencionohet për 3 muaj nga qeveria. Ai njoftoi se edhe për studentët do të ndahet një shumë prej 100 eurosh në muajin nëntor. Bëhet fjalë për një paketë 150 milion euroshe, nga e cila do të përfitojnë 300 familje, ndërsa direkt pagesa shkon për 600 mijë qytetarë. Ndërsa ministri i financave Kuran Murati sqaroi se dyfishimi asistencës sociale e shtesa për sektorin publik do të nisë nga muaji shtator, për pensionistët në muajin tetor e për studentët në muajin nëntor. Ndërkohë në këtë konferencë për shtyp Kurti reagoi sërish edhe për situatën kaotike në arsimin para universitar, ku mësimi është pezulluar në disa shkolla për shkak se mësuesit kërkojnë rritjen e pagës me 100 euro. Në daljen për mediat, Kurti kritikoi sindikatën e bashkuar të arsimit, e cila ka hyrë në grevë që nga 25 gushti, duke thënë se është papërgjegjshmëri të bëhet thirrje për rritje pagash në kohën kur shumica e fëmijëve dalin analfabet funksional. Kërkesën për 100 euro shtesë në muaj deri në miratimin dhe hyrje në fuqi të ligjit të pagave, Kurti e ka cilësuar absurde, racionale dhe dëshirë arbitrare e grevistëve. Ai garantoi se qeveria nuk shantazhohet. Ndërkohë kreu i sindikatës së arsimit Jashara u takua sot edhe me presidentin Vjosa Osmani. Kjo e fundit i qëndroi reagimit të saj të mëhershëm se kjo situatë duhet zgjidhur me spalve. Agjencia Ndërkombëtare e Energjisë Bërthamore ka marrë lejen për të lënë dy nga inspektorët e saj në uzinën Zaporizhia në Ukrainë. Reaktori numër 5 është riaktivizuar, i mbyllur nga sistemi urgjencës pas bastisjeve në afërsi, ndërsa rusët që kontrollojnë zonën kanë akuzuar sërish ukrainasit se kanë rifilluar bombardimet e zonës. Biden dëshiron të dërgojë 13 miliard dollar të tjera ndihmë për Ukrainën, mirëpo Rusia ka reaguar menjëherë duke deklaruar se SHBA tani janë pjesë e konfliktit, sa i takon mbledhjes së ministrave të financave të gështatës për të rënë dakord për tavanin e çmimit të naftës dhe të gazit. Hakmarrja e Rusisë është një ndales totale e Nord Stream. Furnizimet e këtij fundit nuk do të rifillojnë sot siç ishte paralajmëruar. Kjo ka rikthyer tronditje në bursë, ndërsa Europa po përballet me hakmarrjen e Rusisë për të mos e hapur rubinetin e gazit. Kina paralajmëron SHBA-t që ta anullojnë menjëherë marrëveshjen e miratuar së fundmi me Tajvanin për shitjen e raketave dhe sistemit të radarëve ndaj Tajpetit. Ambasadori kinez në SHBA, Li Pengyu, ka lëshuar një deklaratë përmes së cilës dënon marrëveshjen mes dy vendeve, e cila do t'i përkeqësoj marrëdhëniet mes SHBA-ve dhe shtetit komunist. Kina i kërkon palës amerikane të respektojë angazhimin e saj, duke respektuar parimin e Kinës të ndaloj shitjet e armëve dhe ndërveprimet ushtarake me Tajvanin dhe të anulloj me njëherë shitjen e armëve në Tajvan, që të mos shkaktohen më shumë dëme në marrëdhënie dypalshe. Shitja e armëve do të ndërhyjë në punët e brendshme të Kinës, duke minuar sovranitetin e Pekinit, tha ai. Departamenti Amerikan i Shtetit autorizoi 3 shitje ushtarake për qeverinë tajvaneze. Shitjet do të arrijnë rreth 1.1 miliard dollar dhe janë në pritje të miratimit përfundimtar nga Kongresi Amerikan. U mbajt sot ceremonia e varrimit të liderit të fundit të Bashkimit Sovjetik Mikhail Gorbachev. Mira njerëz qëndruan në radhë për t'i bërë nderimet e fundit, teksa presidenti i Rus Vladimir Putin nuk mori pjesë. Kremlini e justifikoi me agjendën e ngjeshur. Mungesa në funeral shihet si një shpërfillje e njerëzit që shkaktoi ndarjen e Bashkimit Sovjetik, jo vetëm që nuk mori pjesë, por Putin nuk lejoi që Gorbachev të përcillej me nderime shtetërore. Më herët Putin e ka quajtur shpërbërjen e Bashkimit Sovjetik katastrofa më e madhe gjeopolitike e shekullit. Në ndryshim nga Putin, liderët e Europës kanë shprehur ngushëllimet teksa e kanë cilësuar Gorbachevin si një burr shteti udhëheqës e vizionar, por pavarësisht këtyre reagimeve asnjë nga udhëheqësit e Perëndimit nuk mori pjesë në funeral dhe për këtë kanë gjetur justifikime nga më të ndryshmet, por duket se i vetmi që doli nga rreshti dhe që nuk është as pak çudi, sepse jo më kot quhet Delia e Zezë e Europës, ishte kryeministri i Hungarisë Viktor Orban, i cili konfirmoi pjesëmarrje në funeral. NASA do të bëjë një përpjekje të dytë për të nisur misionin Artemis 1 në Hën, pas shumë vitesh nga udhëtimi i fundit aty. Para pak ditësh NASA dështoi në nisjen e misionit pasi u konstatuan probleme teknike. Raketa Artemis 1 niset sot pasdite pasi Agjencia Hapsinore Amerikane deklaroi se e ka rregulluar defektin që shkaktoi shtyrjen e përpjekjes fillestare të lëshimit 5 ditë më parë. Ky mision është pa ekuipazh, por një fluturim 38 ditor në 64 mijë kilometër për tej hënës do të hap rrugën që astronautët të jenë në bordin e një fluturimi Artemis 2 në 2024, zbarkimi i ardhshëm njerëzor Artemis 3 i planifikuar për vitin 2025. Luiza Gega na bën sërish krenar. Atletja e shquar shqiptare kap normën e botrorit 2023 në garën e radhës të Diamond League. Kampionja në fuqi e Europës në garat e zhvilluara në Bruxelles të Belgjikës shënoi kohën 9.14.41, duke qenë mes atleteve më të mira të botës. Koha e Gegës ishte e shtata më e shpejtë, ndërsa ishte e para nga atletet europiane. Norma e botrorit dhe Olimpiadës së Parisit është 9.23, ndërkohë që Luiza është shumë poshtë kësaj kohe dhe pretendon ta ul edhe më shumë rezultatin e saj personal. Thank you.